Ishte pikërisht ky momenti që solli irritimin e tifozërisë vendase në përballje midis Delvinës dhe Elbasanit në kategorinë e dytë. Një penalti e pretenduar për Delvinjotët, e konsideruar si simulim nga gjyqtari kryesor Giulio Agoli, solli vërshimin e mjeteve të forta nga ana e tifozëve, ku njëri prej tyre dyshohet paraprakisht për gur goditi në kokë gjyqtarin kryesor. Nga hematoma e shkaktuar, ai dërgohet me autoambulancë urgjent në spital për të marrë një ndihmë të specializuar. E gjitha ka ndodhur rreth minutës së 60, me lojën që ndërpritet në këto momente. Pas disa minutash diskutime midis përfaqësuesve të federatës dhe klubeve, është folur rreth mundësisë për të rifilluar takimin, por në fund është marrë vendimi përfundimtar që takimi të mbyllet me aq. Nuk garantohej siguria në stadium dhe me një situatë acaruar dhe kryesorin në spital, u pa e udhës që të mbyllej para kohe. Deri në ato momente sfida midis Delvinës dhe AFL Elbasanit ka qenë me rezultatin e bardhë 0-0. Gjithsesi, pas kësaj ndërprerje të ndeshjes, skuadra elbasanase pret fitoren në tavolinë dhe të sigurojë 3 pikët e radhës në kampionat. Sakaq Verdeblut kanë pasur në këtë ndeshje dhe mbështetjen e grupimit Ultras Tigrat Verdeblu, ku afro 100 prej tyre luftuan deri në Delvinë për të ndjekur nga afër skuadrën në këtë transfer të vështirë.